Aksion që nuk ndryshon nga ishën e pa me Kroacin, përja shto Ivan Balijun me Hysajn, pra aktivizimin e mbrojtësit që luan në tek Rajo Vallecano, që e një mjaft mirë futbol në Spanjol, si i pat këto përzgjedhjet trajnerit Silvinho? Është informacion që ne na dha sukses me Kroacin dhe normalisht gjithë stafi mendon që ky informacion do jetë dhe fitues në ndeshjen me Spanjën. Me të vërtet që mendoj që duhet të kishim disa prurje të reja. Arber Hoxha dëshiroja ose mendoja që mund të kishim një fillim të tij nga minuta e parë. Por edhe Broja që besoj që është një pikë referimi për skuadrën tonë dhe mendoj që duhet të ishte nga fillimi. Por të gjithë ne bëjmë analizën mbrapa ndeshjes dhe nuk e bëjmë para ndeshjes. Pra kjo është diferenca midis stafit drejtues dhe analistëve që flasin nëpër studio. Pra mendoj që duke i referuar asaj që kanë prodhuar lojtarët në ndeshjet e Europianit, mendoj që formacioni ishte i drejtë. Por ne duhet kishim rrezikuar. Mendoj që duhet kishim më shumë guxim për të guxuar më shumë me lojtar më shumë ofensiv në 30 minutat e fundit. Pra, me aktivizim. Dhe këtë në fakt e pam në pjesën e dytë kur bëri edhe zëvendësimet, qoftë me aktivizimin e Brojës, qoftë me aktivizimin e Hoxhës, Ernest Muçi sigurisht ishte një tjetër. Po, është vërtet, por ne duhet të kishim parë më shumë lojtar ofensiv në fushën e lojës bashkë, pra me largimin e Bajramit u fut Berisha, Medon Berisha, pra një lojtar që është më shumë defensiv dhe mesfushor se sa ofensiv dhe sulmues. Ndërkohë që ne ishim në disavantazh dhe kjo besoj, mendoj që mund të kishim rrezikuar më shumë, por edhe në këtë mënyrë që trajneri dhe stafi e zgjidhin, ne bëmë një ndeshje shumë të mirë. Pra në minutat e fundit ishim prezent në portën e Spanjës, pra ne rrezikuam dhe goditëm 4 herë portën e Spanjës, që është një gjë shumë e mirë për ne. Pra ne në të vërtetë kemi fituar Europianin ton. Pra ne kemi bërë ndeshje shumë të mira, kemi bërë ndeshje në grupin e Ferrit që nuk i ka menduar asnjëri që ne mund të performojmë në këtë mënyrë dhe kjo falë të gjithë angazhimit të stafit, të drejtuesve, lojtarve, gjithë bashkë kanë dhënë shpirtin në fushën e lojës dhe na japin shpresë për një të ardhmen më të mirë. Pa diskutim. Profesor, po sa i përket këtij rotacionit që Spanja kishte bërë 10 ndryshime krahasuar me duelin me Italinë, a mund të themi që ndikoi edhe tek loja jonë duke qenë se base nuk ishte përballë ata lojtarët që mund kishte analizuar në dy takimet e para, por ne e thamë edhe pak më parë në fakt ne, që... Ne kemi analizuar dhe këtë rotacion që Spanja do bënte dhe në çfarë mase mund ta bënte. Pra, është e vërtetë që Spanja ka në gjirin e saj, në organikën e saj, ka shumë lojtarë cilësor, pra si ata që aktivizohen nga fillimi, por edhe ata që nuk aktivizohen nga fillimi. Pra konkurenca në këtë skuadër është shumë e madhe, sepse të gjithë lojtarët vinë nga skuadra shumë të mëdha. Pra Real Madrid, Barcelona, Arsenal, pra nga skuadra shumë mirë. Dhe cilësia e tyre lojtarëve u pa, pra ata realizuan një gol në një mundësi të vetme që ne i dhamë, ata e përkthyen në gol. Pra kjo është cilësi në këtë skuadër. Por pa diskutim që edhe kur aktivizuan pastaj Jamal, lojtari i titullar i Spanjës në këtë European, pra ai bëri diferencën në fushën e lojës dhe mund ta kishte ndëshkuar dhe erë të tjera, por ne bëm një ndeshje të mirë defensive, pra qëndruam lojë deri në fundin e ndeshjes dhe mund të kishim marrë një rezultat pozitiv. Dhe kjo duhet ta vlej për eksperiencë. Pra ne me të vërtetë që kemi një grup dhe po i referohem një pjesë të skuadrës që është shumë e re, pra një skuadër që ka fituar kaq shumë eksperiencë në këtë moshë të re që ndodhen futbollistët tanë si Hoxha, Broja, Muçi, Aslani, pra lojtar Mitaj, pra lojtar që në të ardhmen ne do të na vlejnë me këtë eksperiencë që ata kanë marrë. Pra po ta shikosh, kombëtarja e Shqipërisë po formohet në një nivel tjetër, pra po formohet një skuadër shumë cilësore dhe kjo besoj që do na vlej shumë për të ardhmen, sepse në futboll më shumë vlen e ardhmja se sa ajo që shkon. Pra por ne na djeg sepse ne me një rezultat pozitiv sot do kishim kaluar më tej dhe do të kishim shkuar më lart dhe do kishim ndoshta do kishim vendosur një rekord ose do kishim një kënaqësi tjetër sepse mendoj që në të ardhmen do kemi akoma rezultate më pozitive. Por
duhet jemi të kënaqur sepse fati në këtë Europian nuk kishte se ishte me ne. Pra, që në radhitjen e grupeve dhe në radhitjen e goglave që na përballëm një grup ferri si Kroaci, Itali, Spanjë, që aty ne ishim të pafat.